Pes ministra të të dy qeverive, asaj të Tiranës dhe Shkupit dolën sot përpara gazetarëve për të folur rreth çështjes ajtë debatueshme të lumit Radika, i cili furnizon Drinin e Zi, burimin e rëndësishëm i hidrocentraleve të Kaskadës së Drinit. Dy ministrat shqiptarë të qeverisë maqedonase e kishin mbritur që në mëngjes pas kërkesës së kryeministit Edi Rama, me të cilin patën dhe një takim për këtë temë, e cila gjithnjë më tepër po merr trajtat e një problemi shqetësues, të paktën në opinionin e këtushëm. Ministri i Mjedisit Abdilhakim Ademi shpjegoi se kjo ide e vjetër ndoshta në letër, sot për sot nuk ka një projekt të caktuar dhe nuk ka një studim të përfunduar për impaktin ambientin jetësor. Dhe si e tillë, nuk mund të trajtohet dhe nuk mund të ketë shqetësim as për opinionin e as për institucionet. Ministri tjetër i qeverisë së Shkupit Valon Saraçini tha se projekti përfundimtar dhe studimi i mjedisit pritet të përfundojnë në muajt e ardhshëm. Në momentin kur projekti do të jetë final dhe ne si qeveri Republikës së Maqedonisë do ta kemi të gatshëm, atëherë do të njoftohet qeveria Republikës së Shqipërisë dhe do të kërkohet pëlqim nga qeveria shqiptare. Po që se qeveria shqiptare nuk jep pëlqim në lidhje me projektin final, them edhe njerë i cili duhet të përfundoj deri në fund të muaj qershor, atëherë ky projekt nuk mund të realizohet. Ministri i Jashtëm Shqiptar Ditmir Bushati u shpreh se kjo çështje trajtohet sipas praktikave ndërkombëtare dhe se palët janë gjithashtu të detyruara të nënshtrohen edhe direktivave të Bashkimit Evropian. Rregullimi i kësaj çështje, pra i mënyrës se si menaxhohen ujërat dhe ndikimet ndërkufitare, janë çështje të cilat adresohen në mënyrën më të plotë mundshme me një kuadër të mirë përcaktuar nga e drejta dhe nga praktika ndërkombëtare, të cilet janë të detyrueshme si për Shqipërinë, ashtu edhe për vendet qinji dhe këtu nuk ka asnjë rast përjashtimor. Ndërsa Ministri i Energjisë Damian Gjiknoi nënvizoi se qeveria shqiptare nuk do të lejojë cënimin e interesave të vendit. Qeveria shqiptare do të veprojë në përputhje me interesat më të mira në këtij vendi që të mos cënojë burimet energjetike, sigurinë energjetike, por njëkohësisht të jap kontribut në saj që gjërat të jenë të qarta ka pikpamje teknike dhe shkencore dhe mos të lihet për spekulime. Të dy ministrat e qeverisë Rama folën për spekulime të nxitura nga opozita e djathtë, së cilës i kujtuan marrëveshjen e detit të nënshkruar me Greqinë. Megjithatë, pas ditëve vonë, sërish ish ministri i Jashtëm Demokrat Aldo Bumçi akuzoi qeverinë se ka mashtruar, ndërsa ka deklaruar sipas tij se nuk ekziston ndonjë projekt që prek lumin Radika, duke i referuar dhe deklarimeve të zyrtarëve të Bankës Botërore të cituar nga zëri i Amerikës. Zoti Bumçi kërkoi edhe një herë nga qeveria që të bëjë të qartë pasojat e devijimit dhe projektit të palës Maqedonas, e tha ai. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.